Përshëndetje në zënës të dashër, sot do të bëjmë një përsëritje për ligjin e ruajtjes së masës, pra për njërsin e fundit të cilën e diskutuam orën e kaluar. Me ju do tjetë Bulza Kuqi, mësimëdhënësja e akimis. Pra si që sekëm sot do të bëjmë një përsëritje për ligjin e ruajtjes së masës, do të kemi disa pyetje dhe do të jabim disa përgjigje pra për ligjin e ruajtjes së masës. Ju tash e dini reakcion e djekje së drurit. Qka lirohet nga ky reakcion? Pra kryot një sasi tymi dhe lirohet në zetsësia. Kryot një sasi hiri dhe lirohet në zetësia. Apo ndoshta kryot një sasi mbeturinash. Cila nga këto mund të jetë përgjigja e saktë? Pra, po besoj që tashmë juve që keni thënë përgjigjen e saktë, kryohet një sasi hiri dhe lirohet në zetësia. Ju tashmë e dini edhe reakcion e djegje së qiriut. Qka lirohet nga ky reakcion? Pra masa e qiriut zvoglohet dhe lirohen produktet e gasta, masa e qiriut smadhohet dhe lirohen produktet e gasta, apo ndoshta mosa që riu tretët dhe nuk lirohen produktet e gazda. Pra përgjigja sakt do tjetë nën nështë. A, ose përgjigja e parë, masa e qirio të zvoglohet dhe lirohen produktet e gasta. Qka thot ligji i ruajkës së masës? Masa e përgjithshme e substancave reaguese është e barabartë me masën e produkteve që formohen gjatë reakcioneve kimike. Apo ndoshtë a thotë që masa e përgjithshme e substancave reaguese nuk është e barabartë me masën e produkteve që formohen gjatë reakcioneve kimike. Pra përgjithja sakt është e para që do të thotë masa përgjithshme e substancave reaguese është e barabartë me masën e produkteve që formohen gjatë reakcioneve kimike. Cili shkencëtar e zbuloj ligjin për ruajtjen e masës? Ju tashmë shkenstarin për shilin në ekran dhe po besoj që përgjigjen veç e keni dhenë. Pra këtë liqë për herë të parë e zbuloj shkenstari francesë La Voazie. Sa i rëndësishëm është ligji për uajtja në masës? Pra ligji për uajtja në masës është ndër ligjet më të rëndësishme të kimisë. Në bazë të këtë ligji, zhvillohen të gjitha ndryshimet kimike dhe reakcionet kimike. Këtu do të kemi një eksperiment, ose ndryshë një ushtrim, për vërtetimin e ligjit të ruajtjes në masës. Mjetët dhe punës do t'jen një peshore, dy gota laboratorike, tretësira nitratit të argjente, tretësira klorurit të natriumit. Tani do të demonstrojmë. Pra në një gotë laboratorike vendosën 10 cm kub tretësirë të nitratit e argjendit me përqëndrim 1%. Në gotën tjetër vendosën 10 cm kub tretësirë të klerurit të natriumit gjithashto me përqëndrim 1%. Të dy gotat i vendosëm në peshore dhe i peshojmë. Në fletorin e punës shënur masën e përgjishme të dy gotave me tretësira. Pas kësaj tretësire nga gota e parë e këthejmë në gotën e dytë. Pas kësaj përsëri i peshojmë të dy gotat, gotën e mbushur dhe gotën e zbrazët. Janë matur masat e substancave para zhvillimi të reakcionit. Gjatë përzirën së tretësirave të nitratit e argjendit dhe klerurit të natriumit është formuar kleruri i argjendit. Pas matur se masave të produkteve të reakcionit, vërrejet se masa për e tyre, nuk ka ndryshuar. Pra, ka kjo vim në përfundim që masa e substancave para zhvillimit të reakcionit është e njëjt me masën e substancave pas zhvillimit të reakcionit. Falimderit shumë për vëmendjen tuaj. Shihemi së shpeti në njësin tjetër të radhës.